Falë vëtëm një pyetje që më kujtua tani, keni bërë statistika se i përket gjobave për këmësorët se janë vendosur, se me sa di unë, pa koka që është bërë si regull, nuk e di... Numrin e sakt nuk e kam, por janë qindra. Qindra masa administrative që ne kemi aplikuar, duke filluar që nga janari, që ne kemi vendosur në zbatueshmëri sankcionin për këmësorët. Masa për këmësorët ne nuk e se jemi fokus maksimal, le të themi, por orientimi është në ato pika, si ku ndër e theksova dhe mësipër, në afërsi të rrugalimit të këmësorëve, në qindrat e banuara, ku ka dhe punojnës policie të cilët hasin këto fenomene, të ndalojnë dhe të ndëshkojnë. Pra... Qartë, po krahasimi mes 2022-shit dhe 2023-shit që ende skandal vlerat nga instati, po ato... Nuk kemi masa për këmësorët. Jo, nuk e di për masat, po e kam për problemet e drejtuesve të automjetit, cilat janë. Përdorimi se ne ja vendosëm vetëm këmësorëve sot. Jo, nuk, ne nuk kam akuzuar mas këmësorë, do me thëmë. Ne cekëm fenomenet shqetësuese dhe kulturën. Do me thënë, kur themi kulturën, ne cekim kulturën e përdorusit të mjetit, kulturën e... Qartë. Pra, ne shpesh herë akuzohemi si spiun, kur aplikojmë masa me punës... Po do ndryshoj kjo, kjo i kanë mbetur, këto akuzat e spiun lëkut kanë mbetur që nga... Ma lër të theksoj se e kam të rëndësishme. Okay. Ne akuzohemi si spiun, kur caktojmë punojnës policie të cilët bëjnë vëzhgim me aparat celular apo me kamera në distancë të drejtuesve të mjeteve apo të këmësorëve që nuk respektojnë rregullat e qarkullimit tregor të motomjeteve dhe në një distancë më të afërt i ndalon shërbimin policisë rrugore dhe i thotë që para 200 metrash e konstatuar duke përdorur aparatin celular dhe të ndalon një shërbim. Sot Vendet e Bashkimit Evropian po aplikojnë këtë mas masivisht, të më thënë, disa e kanë në trendin e tyre, Gjermania, Kroacia, kanë mjetet civile në interurbane që aplikojnë masat, të më thënë, për këto shkelit e regullave që agullimit rrugor. Por dhe Bashkimi Evropian, Italia, Franca në Mosgabofsha, kanë aplikuar masat e këtyre që ne themi pra vëzhgimin e përdoruzve të mjetetve me mjetet civile, që shkelit e regullat që agullimit rrugor. Kryesisht janë fokusuar te përdorimi aparatit celular. Pra, përdorimi aparatit celular po gjëmohet është bërë trend negativ dhe ka rritur statistikat me 4%, se nuk e theksuat, në Bashkimin Evropian në rritur me 4% aksidentet rrugore fatalitete. Po në Shqipëri? Jemi në ullje. Ne jemi në ullje për përdorimin e celular? Jo, flas aksidentet. Jo, unë flas. Pra, ju keni konstatuar më së shumti probleme tek drejtuesit e automjeteve. Cila është, nëse do bëni një krahasim 2023-2022? Vazhdon akoma përdorimi i aparatit celular, parakalimi i gabuar. Dhe parakalimi i gabuar. Okay, për mua këto janë dy shkaqet kryesore të aksidenteve. Në qytet është përdorimi i aparatit celular, në interurbane për mua është parakalimi i gabuar. Okay.